në shkodërë, një zirën, janë bytë në dri fëmija me nën. Thikën palës nëns i patë mëri, mu fleju bashk me fëmi. Në fund të bunës, unë një një zonë. Ka po shkon me fëmi, moj nën. Zona malit ashtë mërzit, po flejon vetën e fëmit, s'ka prit nana me u përgjigj. Ashtë helë në dri, i kam byllë syt, kara nuj, u vetë fliju, me i lanë fëmin jetim s'podu. Ngo e dhona, kanë me thonë, pse la jetën ajo nan, ku shka faj as një se di, qajnë malet bashk me fush, bije loti në zdo sy, e pikon ka dal në ngush. U për tri gojdhana e lasht, u fliju prap një rozaf, nuk e la jasht njanin gji, por me vete i morë këta fmi, nuk e di, qka me thonë, me jetu sjeni të i lanë, ishte grua, motër, nënë.